Këto postime janë ato që kemi veçuar nga Instagrami. Nora i Strefi ka postuar foto të shumta nga ditëlindja e Renes bashkë me Robertin, Erën dhe shumë miq të tjerë të familjes. Ndërkohë Letri ka bërë suport këngën më të re të Noizit, kështu duke postuar këtë selfie të tij dhe gjithashtu këtë foto nga një koncert. Rita Ora ka postuar foto gjatë xhirimit të filmit 50 Shades of Grey. Ndërsa Jera Istrefi, përveç videos gjatë ditëlindjes e Renes, ka postu dhe këtë foto me stilin e saj të veçantë, e po ashtu këtë foto gjatë ndryshimit të flokëve. Këngëtore Adrian Goxha ka postu foto bashkë me këngëtorën Tuna me shënimin dy tima. Këngëtoria Tuna ka postuar këtë foto bashkë me Kacin dhe këtë video në atelierin e dizajnerit Valdren Saiti. Dafina Zeqiri ka postu këto dy video, bashkë me Keos, nga një koncert. Reperi Kapital T ka postu foto nga Amsterdami, e gjithashtu nga Franca. Kurse Noizi ka postu këtë foto bashkë me shokët e ti, ndërta dhe aktori Blerin Destani. Kurse nga reperi Gjeko dhe Flyboy kemi veçuar këtë video.